A mundi me na tërgu se cilat kanë qenë vështirësitë që kemi që jemi përballur që një vit me pandeminë COVID-19? Ju falemderit për intervistën edhe mundësinë për t'i treguar gjitha brengat të cilat QKMF Prishtinë, do me thonë, është sfiduar gjatë pandemisë. Mund të them që nga shkurti i vitit kaluar, kur filloi pandemia, të përhapet në aspektin global dhe në fund mbritjet e nan, sikurse gjithë vendet e botës edhe shteti jonë, në veçanti QKMF Prishtinë u sfidua me virusin COVID-19, ku breng kryesore ka qenë afektimi edhe infektimi i kolegëve tonë, të cilët kanë qenë në vijën e parë të frontit, për çka i falenderoj shumë për kontributin e tyre gjatë tërë kësaj kohe, dhe mungesa e punëtorëve në punë, e sfidoi organizimin e punës, dhe me thonë, në kryeqytetin e Kosovës, duke na sfiduar edhe neve si menaxhment që t'ju dalim ballë qytetarëve të Kosovës, me veçanti të Prishtinës. Po thëmë atë Kosovës se kemi pas mjaft edhe në atë kohë dhe studenta të cilët kanë frekventuar në përqendrat e mjekësisë familjare. Dhe si rrjedhojë e kësaj, ka qenë, do me thënë, sfidues edhe shkurtimi i disa qendrave mjekësisë familjare në veçanti në fshatra, për arsye të mobilizimit brenda në qytet, ku vatrat më të madha të infeksionit ka qenë të fokusuara brenda dhe është dashur të tërheqen, do me thonë, një numër të stafit këtu brenda. Po ashtu në fillim ka qenë edhe sfiduese edhe mosnjohja e këtij virusi dhe qasja ndaj situatës, për arsye se ka qenë diçka e re, me të cilën jemi sfiduar jo vetëm ne si QKMF, po Instituti i Shëndetit Publik, Ministria e Shëndetësisë, por dal nga dal, do me thonë, duke e njohur virusin edhe problematikën, filluam, do me thonë, të i formojmë kapacitetet tona, duke përmendur, do me thonë, edhe qendrën mjekësisë familjare 7 Kalabri, ku u ofruan, do me thonë, edhe shërbimet parenterale për pacient jashtë spitalor të komunës së Prishtinës. Do me thonë, një qendër e cila ka ofru brenda ditës deri në 420 infuzione, do me thonë parenterale, të cilat kanë qenë të përshkruara nga infektologët apo pulmologët. Si kanë qenë kapacitetet e QKMF-ve, kur e dim që ka pasur numër të rritjeve të rasteve? Ne kapacitetet e QKMF-ve, siç ju thash, kanë qenë të mjaftueshme si infrastrukturë. Por, ju thashtë më parë me rritjen e numrit të infeksioneve, kur infeksioni filloi të hyrë edhe brenda në kolektiv, atëherë filluam të sfidohemi edhe ne si institucion. Mirë po me anë të disa triazhimeve të cilët ju kujtohet kemi pasur tendën para QKMF-s, filluam që të bëjmë triazhimin e pacientëve dhe të kujdesemi edhe për stafin e brendshëm që mos të përhapet infeksioni dhe në këtë mënyrë të ofrojmë shërbime sa më cilësore atë sa kemi mundur, do me thonë, për qytetarët tanë. Sa përçi ka qenë numri i stafit i prekur me COVID-19 dhe sa e kanë kaluar? Afërsisht mund të them që të prekur edhe kanë kaluar dikun 70% i stafit, ndoshta edhe më lart e ka kaluar. Që na ka jep komoditet për ta shëtutje, plus edhe të vaksinuar, mund të them që është, do me thonë, QKMF Prishtinë mund të krenohemi me vaksinimin e kolegëve tanë, që është, do me thonë, për mbi 70%. Dhe na jep një komoditet për të ardhmen. Sa ju ka shkaktuar problem kjo mungesa e stafit mjekësor? Po problem ka shkaktuar se ju thash edhe më herët, do me thonë, edhe me vendimet e qeverisë, ku stafi shëndetësor me smundje kronike apo me smundje të avancuar është liruar nga puna, plus gratë shtatzana, plus këta të infektuar, ka qenë e përballueshme, por mund të them duke ju falenderuar komunës, duke ju falenderuar qeverisjes komunale me angazhimin e punëtorëve shëndetësor, do me thonë, me kontroll mbi vepër dhe një pjesë të Ministrisë Shëndetësisë, ja kemi dalur që të mos i mbyllim qendrat e mjekësisë familjare në kryeqytet dhe të ofrojmë, do me thonë, për gjithë qytetarët në mënyrë të barabartë të shërbime shëndetësore. Ju thash në fillim me përjashtim
të disa fshatrave, ku atje për shkak se numri pacientëve ka qenë më i vogël dhe nevojat kanë qenë më të mëdha këtu, është dashur të tërheqim stafin shëndetësor këtu. Për çka ju kërkoj edhe falje në atë kohë. Çështja financiare që KMF-ve si ka qenë këtë vit? Çështja financiare që KMF-ve mund të them që kemi pasur një përkrahje të vazhdueshme nga kryetari Ahmeti sa i përket menaxhimit të pandemisë dhe çdo kërkesë e drejtuar nga ana jon është përkrahur. Edhe në ato, do me thonë, momente kur nuk kemi pasur ndoshta për shkak kërkesave të mëdha në Kosovë përkrahje prej Ministrisë së Shëndetësisë, do me thonë, kryetari Ahmeti në çdo moment na ka përkrah me kërkesat tona, të cilat kanë qenë, do me thonë, material medicinal, furnizim me terapi ampullare, kryesisht do me thonë gjitha ato të cilat kanë qenë nevojshme për menaxhimin e pandemisë nga komuna e Prishtinës. Po me përgjithësi me kryetarin Ahmeti, sa jeni të kënaqur me bashkëpunimin? Atë çka e thash më herët, bashkëpunimi ka qenë mjaft i mirë edhe mund t'ju them fal përkrahjes tim që KMF Prishtinë ka arritur ta menaxhoj këtë situatë në mënyrën më të mirë të cilët mendojmë ne. Nashta nuk është perfekte, por besojmë se ja kemi dalë që t'ju dalim, do me thonë, përballë kërkesave të qytetarëve. Atëherë sa teste serologjike janë bërë total në KMF? Afërsisht në KMF Prishtinë, do me thonë, janë zhvilluar dikon rreth 18.000 teste serologjike. Vlen të theksohet se përveç testeve serologjike, do me thonë, ne kemi ofruar edhe analizën e didemerit, një analizë e kushtueshme, do me thonë, në sektorin privat, deri më sa, do me thonë, simbas informata cilat i kam, janë 8.900 teste didemerit. Këtë shërbim, edhe shërbimin e testeve rapide, që është 22.000 teste rapide, ne kemi ofruar 7 ditë në javë me kosto zero, e cila besoj që sa do pak, do me thonë, ka ndikuar në kursimin e qytetarëve nga kjo kosto, edhe nga këto teste të rëndësishme për trajtimin dhe diagnostifikimin e COVID-19. A jeni duke punuar tani për momentin në ndonjë bashkëpunim apo projekt që do të gjithë? Projektin e fundit, të cilin e kemi bën në bashkëpunim me UNFPA-n, ambasadën e britanike dhe përkrahjen e komunës Prishtinës, kanë qenë vizitat virtuale, të cilët komuna e Prishtinës, kur po them komuna e Prishtinës, qendra kryesore e mjekësisë familjare Prishtinë, është duke ofruar për qytetarët e saj. Vizitat virtuale i kemi inkuraju atëherë kur ishim në një shkallë të lartë të infeksioneve për të biseduar për t'ju mundësuar qytetarëve, do me thonë të bisedojnë me mjekun, të këshillohen me mjekun në distancë lidhur me çështjet e Covidit. Do me thonë përmes një aplikacioni WhatsApp ose Viber, është e mundshme ende kjo, përveç kësaj ofrojmë edhe këshilla për hipertension, diabet. Së fundmi jemi duke tentuar që të bëjmë edhe një protokoll këshillues edhe për shëndetin mendor, duke pasur parasysh si sfidë e radhës si traumë post-covidiane, mund të them.